regjistru do me thonë numrin e ri, se me këtë numër jemi që 2 ditë. Po, që të WhatsAppit. Okej, në rregull, se këto po ju pres tash unë në WhatsApp. Po, ma mirë WhatsApp, prese, edhe WhatsApp. na. WhatsApp. Me Qysh ma rëndësi me lehtë. pas një kanal të komunikimit, një kanal të komunikimit. Gjithsesi. E Nisa, qysh je sot? Mirë, mirë, Kaltina. Gjermania është si përpara? Jo, se di për para shkon e qëtash. Po vjen. Se po thojnë Gjermania është si për para, po tash s'po di që shkon për para veç. Po s'është keq, jo. E mirë ku ka që kjo tek une, shkruesit une një kur du, se edhe një dy ditë komunist për Kosovë edhe kur du mu nis për Kosovë, një dje kam marrë vendim që ashtu më ka dash shpejt e shpejt. E kam një stres, dhe i bona gati. Qa dhe me marrë, duket qa mi u si- qu. O, në që kam ju qu i blej 5-6 mijë për para. Apo, a sa mirë, garantu i pas Nuk- senit kujtohen për. Jo, i lo, Kaltrin, unë nuk e këqyri për shembull se isha shumë njerëz thot, unë momentin e fundit dola me ble, unë jo, unë kthena, si të kthena prej Kosovë, unë shoh diçka që e di që i pëlqen motrës ose mesës ose mesës, Sa mirë. mesës, i kena do çika të vogla, unë i du shumë, s'kam çika. O, sa mirë edhe i gëzon, se fëmija më Jo, duket gëzon jo ma me shumë, se varë, fëmija thonë dhe se s'kam vjetër. çika, oj, Kaltrin. Jo, për ata mësuj ashtu. Fëmija i hajrit është bekem si djalë si çik. Jo, Unë mendoj faleminderit që ashtu. Zotit, po, jo, që ashtu është, po diqysh, unë nuk e di, unë e du shumë qikat bre Kaltrinë dhe kam qef me blej për qika, tash mesat e Gëzomi. mia janë rrit krejt, po ato kanë qikat vogla, tash unë aty ne i blej. O, sa Kam qef me mirë, blej. o, sa mirë. Po më vjen mirë. Po, te kujtimet kur jena e nis, një kujtim të paharrum që e kitë fëminis Kujtim të tonë. paharrum, po kemi plot se çdo njëri kemi kujtime të mira. Mirë po unë çka kur nuk e harroj Kaltina, unë s'kam shku te dajt e mi, po kam shku te dajt e gjyshës. Te dajt e gjyshës. Po, llogarit e tash te dajt e gjyshës, as babës jo, po të gjyshës. Ata kanë ardhur Te gjithë, na kanë vllezërit e marrë. gjyshës po menon? Po? Jo, as gjyshja si ka pas vllezër, ata i ka pas nipa. Okej. Dhe më thonë, gjyshja daj. Gjyshja daj, po as nuk e ka pas vllaun e nanës, po e ka pas djemë veç të pak vllaut, jo. ta naj djemë të Ani, djeme. Po, okej, s'ka lidhje se diçka. Po, a më shumë lartë. a Unë e din, dola te dhe më thonë, hallat. Kështu që Jo, me llogarit tash, për shembull, sot nuk po shkon te dajt e vet, jo te dajt e gjyshës. E unë kom shku atje, kom nejt me ka 3 javë. Jenë konë familje e madhe, jenë konë për mi 50 antar, po më Mu duket. me Po aty zorën kur më patën ishin- marrë për i dojve. Me Unë e zorën rrisha po ta shumë. kishme. Se ata vishin në Namarshin, edhe ajo është kujtimi që më kam bit, edhe sot kam qef me shku, edhe me vizitu. Sa mirë. Se Janë qysh- sigurisht një prit mbesat e tyre. Po janë ata që jo, janë edhe, po na nuk e kemi shkëput lidhjen. Tash me llogarit për shembull, babgjyshin e tyne, gjyshja me ka pas djalë të hallës, a djalë dajës, a që shpi bjen. A, mua, Shumë për din qamë larg. ki mu. Po nase kemi shkëput lidhjen, edhe tash shkojmë, bim, po ajo më ka me diqysh kujtimi ma i mirë, kur shkon Prej dikon edhe fëmijërisë. knaqesh, edhe se ti sot nështë shkon edhe te motra, ka raste kom një thot su knaqa. Din. Po që ashtu është. Si fëmijë Ama po i man atëhere- me njëre, unë që ata thom shpesh herë të rriturve se ju do këtë pak për shembull 2 euro, 1 euro, kur është një fëmijë të vogël, të familjes, të rrethit, diqysh kam qef, thom jepja një se nuk i harrojnë kur fëmia. Më thonë Kur është nuk një harron moshë që e fëmia, në man asnjë men mënyrë Edhe kur të rritën herë do kur kanë me të kujtu si person që i ke gëzu, qoftë me një akullore, qoftë me një çokoladë. Ka shumë Se asi, shpesh ka na shumë. doket pak, a den pak një çokoladë, Po, dhe se herën tjetër i po blej ty diçka. doket pak një çokoladë, Po për fëmijët është shumë, kështu që gëzoni fëmijët sa mundeni. E A nis di qysh, faleminderit shumë që ai e sheh, edhe ai e sheh që ti pedon. Aha, që ashtu e vërtetë. Unë të uroj është. gjithë mirat, Gjithashtu Katrin.